Përshëndetje! Sot për ndjekësit e mi në YouTube do pregatit një tortë të thjeshtë me 4 përbërës. Për këtë tortë kemi marrë biskota Oreo, 500 ml panë pasticcerie, një kuti me qumësht të kondensuar, po nuk do të harxojmë të gjithën, me sy do edhim gati 100 ml e pak më tepër, dhe 70 gram gjallë. Për këtë tortë ne kemi zgjedhur këtë lloj disku, po juve mund të përdorni çfarëdo lloj forme që mund të keni në familje, ndonjë formë kekua, ndonjë tavë të përshtatshme me këtë diametër. Fillojmë me përgatitjen e tortës. Ndajmë disa biskota që do na duhen për ta zbukuruar sipër. Mendoj se 8 biskotka janë mjaftueshëm për ta zbukuruar nga sipër. Disa do t'i heqim, do t'i hedhim në mes të tortës dhe pjesën tjetër do ta shtypim për në fund. Fillojmë tani dhe i shtypim këto biskotat që kemi lënë për shtresën e parë. Biskotat i kemi gati të fermuara. Juve mund t'i fusni edhe në një qese dhe t'i shtypni. Shtojmë gjalpin. I përzjejmë. Kemi gati, tani e hedhim në forma e tortës. Në qoftë se nuk do keni formë për tortë rreth, mund të përdorni çdo lloj forme tjetër që keni në shtëpi, duke e vendosur një letër transparente. Dhe vendosni letrën, pastaj hidhni përbërësit dhe e nxjerrni shumë kollaj pastaj duke kapur pas letrës dhe duke nxjerrë lart. E ngjeshim. E ngjeshim në mënyrë të njëtrajtshme, me sy e shikojmë që të jetë barabartë në të gjitha anët. Vazhdojmë tash me përgatitjen e kremës. Panën duhet ta kemi lënë të paktën 6 orë në frigorifer që të ftohet, përpara se ta rrajmë. Pana është rrahur, ja e kemi gati në këtë masë. Shtojmë qumshin e kondensuar. Kemi hedhur gati 150 ml qumësht të kondensuar. Fillojmë dhe përzjejmë. Kemi përgatitur panën me qumshin e kondensuar dhe tash i hedhim tek forma ku kemi shtruar biskotat. Të mund ta bëjmë dhe me qeskën e pasticcerit, po unë po e bëj thjesht kështu me lugë edhe për ato që nuk i kanë
Shtrojmë tani biskotat që joqëm më vete për pjesën e dytë. I vem këtu me radhë. Edhim përsëri krem. Do le pak krem për ta zbukuruar nga sipër. Me kremin që mbeti, bëjmë disa zbukurime. Vendosim dhe biskotat tani. Pisa që na mbeti, e biskotave edhim këtu në mes. Tortën e kemi gati, e vëmë tani në frigorifer të ngrije për rreth 2 orë dhe pasaj do ta nxjerrim nga disko. Torta tani na ka ngrirë dhe e kemi gati, edhe me majën e thikës e lirojmë pak diskun. Thikën e futim her pas here në ujë që të na bëhet më kollaj. Tani mundojmë ta nxjerrim duke patur kujdes mos e prishim. E presim tortën. Tortën e kemi gati, ju bëf të mire. Në qoftë se ju pëlqeu, na bëni like, share, subscribe. Na ndiqni në videot e tjera të mëtejshme. Ju falenderit.